kësi bojla, unë nuk rrime kësi bojla. Këto po mdo këto puna që shumë s'ka nërë, se po tutën. Apo, se po tutën, mos po nuk... E kushë? Mos po njëtit kosë? Mos po him penolla. Po nuk e di, ashtë e shumë. Hajt me qëto ho me pimpa pole për taninë. Pashe që më kushka orë. Hajt e të shumë kushë anime. Ko material, vola, joa. Uff, tëft, tëft. Kusha të së blera. Blera me atë fëtyre, e vetë kishe unë. Ti më rrallë shumë. Hale që ashtë daja? Fa që ja e zëjës. Ati qa? Ej, barkoj u dika qëto? A në ollëm brena qëto? Edhe këshyrim sere veç kush po vjen. Po dhe po që... Se bashkë po më interesojnë kush është të sonte. S'poj dollim një, më s'poj dollim një, më s'poj dollim një, më s'poj dollim një. Ja, s'di pse hella, vla. Vero? Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Që bune, e mi? Më pari më në? Se gjithë më jo, mëse dhe që akë në leqë. Se? E ne, se ki, një pun tjetër me bo. Ka veç aq letë me njerë, vish me dhe që akë në me i mullë. Okej. Kështu ka është pak nxit, po kena me dalë në frapën ftoft. Prap jashta? Aha. Samir. E kena bo që tavolin sonte. E kemi venë në vlume që nga ka pru fidaimi prej Sirius Wine. Kujtohet herën e kalume vjetë që kena pi rasoj të vlumë. Sonte e kena shumë pak ma najs. Ma najs edhe me kvalitative. Ti kemi najs qëto kemi mi prit më safer tjerë. Pas ta më mëradi, oke. Edhe ato të nga shërby, ata pim ka një gotën e tisa jemi qëto. Shumë era mirë për gjena. Obre. Këta shio dhe tash. A të këzuar? Këndesh e dhe t'i prapë. Mirë se këni arë. Këndesh. Fida imi kja? Shumë e mira. Shumë mes. Roberti. Që Roberti? Robi. Që e bildire që jetë tash pak. Pak e din që janë që janë rëvëmendës. A po? Pak, dojtë pak. Qa ka të rinë ajsen, qa punë dhe? A me qa druën ajsen, a. Aha, edhe për ato. Më do kështë ka bondera, pritëm që përbi. Hajde. Vesh me dit kusha. Ej. Unë e kohë me erdhët kusha o ma ngatë. Mirë se erdhe. Ko që alë darë, gëmë mërri. I don't know. Në pak, ftoft. A du t'i... Jo, më si desh ato lesh. Asi jo, në më si desh. A me kuca? Që kjo për neve, a? Falim derit shumë. Po, urim me viteri. Shumë falim derit. A me kuca mi, a pëse më si desh? No, se kina me dojnë jasht. Jasht? Menove me njerë me desh jo, në mullë mundze, po ja.
Po e pas para syrë që të tonë vitin ushtranë, hajde kaldona pak muskët, kena gjithë një punë për ty kemi qa do dru, se na vijun për kamer. Wow! Vlerë në kena këto? Vlerë! To o zëmën, pa të thiri farushën e që mi prejnë mu drutë. Je, sonte, ti kemi prejnë drutë. Vlerë e apë, a që të objetit ne... Po, a mi jetërën me mështim punat e pi pak një gotet. Robert? Ko ka portë portë në mollu, që ka? Dobre. Hajde, mirë se keni ardhë. Po dihet, asirë të këra. Urime. Shumë bukur. E pas këtë stëfise, pas zbukuru. Falim diri shumë, na ka zbukuru, ka shmirë grand dekore Shema. Shema, bravo, Shem. Nëse doni me hongër në diska, kemi një meze pe Amazonë, kur të në toni pak. Nice. Falim diri. Po, ti me siguri i kime hongër pak ma vonë, se e kisha të një punë. Mu se ki pak këtofti, Libirt. Ja. Ah, okej. Okay. Tjertë kur vinë? A di pëse. Pëse? Pëse unë jam hot mrena vetë, pëse ta. Okej. Okay. Falë qitash? Ja, zgudzaj. Qitash pëse s'ka në ardhe dhe ka tjertë që. Po, shumë. Po dhe, une, qyshëm kini thonë, une jëmë si Gjerman të respektoj rolin. Pa, pra, une pra, para teje, unë si suedezd. E, po, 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 unë si suedezd. Qitash linë dhe shqiptarë. Po dhe shqiptarë dy orë, ma unë. Qetë të vënu. Njërko, kombi t'i bu përshë ashtirën e nëllë. Që, që, ku shë që kjo përshë zotë? Gloria? Jo, maj. Kjo, Lina. A, dhe rëve. Ku janë muskojt? Ku o bicepse, tricepse? Lina, ta iri. E pas ka kjerën e furtë. Që, ja kjerën e nëllët mjarë. A ta mojë edhe pa një. Mi mama, mi mama, mi ferre. Mi se gjitha si e, a je mirë, vlero. Edhe, a më nëshme që kishtin që të me mojë? A? Vna ti, unë e bëj. Mi se gjitha. Puna marë. Parim dhere që e pështenë në punë miljerë, po mi ka gjithë dhe dru. Në në shë gjithë. Në në shë po. A di li në vëdoj, një me në dhuma ta qësë? Po. Hajde. Bravo, dhe gji. Theja gjomin Libertës. Opa. Prej pak që shtu ma të fulla. Kallë ma shpejt. Mu kallë ati se... Kona tjetër, kona tjetër me pimrena. Ka mirë. Si problema si kjo. Pa që shtu se si mes. Kallim dhe, shumë. A të mojë gjithë një gjithë. A të gjithë, mirë se gjitha. E, së saba. Gëzuar. Gëzuar. Se jena pak në zonë. A të bëj une, une bëj ma shër park. Me qëllë rrëpë, do në? Që që qëfar druna pas nga... Aj, shomarin, që këtë po? Adeline, pjeti që ato, hajde po jim rana, na po provojme dhe iskaminin. Robert, po në gati do asë oshklat vogla, të spira, se po provojme dhe iskaminin, Adelina. 4-3 euro e ko metrën, ta shme kënë më fullin e... Ava, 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 ava. Qëto e ato që kohë? Shumë bukur e kam të grande kure. Ja, këtore, po mërana. Ja, së të kërë. Akurizna e kamen. Asone. E di që duhet, mi pas po, qëto? Letër duhet? Eh, me këto është ma letë, veç duhet asit vogla. Apo shkën me këqyrë që Robert e ka bunaj? Robert, a bunaj asit vogla? Që ka kogjat qësi? Ku? Si se ma... O të vogla asit. A në ma të vogla? Ah, fiti. Ma të vogla problemo, lërgo, kujdes të gjomis. Shkën e komën e majtë. Kujdes të gjomis. Që ato? Që ato verë në porë e kanë zonë për me kozë. Hajde tjera, ala të vogla. Që. Ishtë dru ma shtrenë, ma të pushtër. Jo, të në kështu. Ja, smurë, shtrenë. Shtrije. Shtrije e që ashtu. Ja, me kështu smurët. Po, po, mënët. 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 O, nuk ashtu. Ja, ma Gjiko të kështu. A Gjiko. E pështu ka kallë cukë që po vjenë. Tinza. A tinza. Veç pak se ato qatë rrugë, kush është? Jo, jo! Gjiko! Se ki bungin! Sporin! Pret! Se ki punë me dru! E ki... Sve di! Shushu! Ku, ku, ku! Shkje, më ka dojnë e najski! Një se erdhe! Një se vizjeta! Qa bune? Qebre? Shumë naj, sa? A vjen ti me rana pak me mu se ki edhe ti një punë! Për të deshë i pa të këpuca! Oho! Kemi ca dekorime! A për të qenë që kemi dekoru? Shuj kemi do vena, Gjiko, që ti kemi në imun, ashta me na i qeri dhe ma vonë kur të mle dhe me kretë me na shërby. Qe, ku e ki qe që nga ma që t'jok të mu? Qe? Qe dhe që nga më spërtat. Me lesh venën, a? Aha. Okej. Ta ma një thikë, ke... Adelina, bone diska jo?
Ani, okej. Blero, a ke des në herë kamen? Liber, ka e gjithikat. Hajde një moja Adelinës. Hajde. Ka e gjithikat. Hajde. Apo mi hek jakën tash? Po. Më doke tjena, okej. Nalve që pak të kalve? E, drus, koma, të rëfej tavolinën. O, Arjuna. Për vjelio. Sto na i ka pru prej zili vajnë. Hajde, Adelina. Ua, fyshta. Okej. A gjetër, a kjo në këta jo? E qajna veç, që ku gore dhe sa dusë. Super. Urna? Së më vjetë kamen e hera? Ka ndodhe me kamen? A? Që që, të punoj jena. Të kemi me kall krejt. Vesh na duhet një, në duhet letër. Letër? Po, mi kall kejt. Qëta, shre që pak. Gjiko i okejti me që do shisha. Po, ti vesh për që që shisha. Hello! Vrat? Jive! Kërve? A je mirë, që po banë? Që mirë, jo. Blero e ka pas për detyrë që me na prit me vena, po... Oshtu i në mumre në Adelinës me kamen, që one për ta shërbejnë, jo? Që shi? Falim deri shumë që ke ardhë. E dhurime vë tjeri. Dhurime që në shtërë ty. Që urna, hajde gëzuar. Mirë se e dhe gëzuar, Roberta Pes. Robi! A ke malo me prej drush të akon? Po, më doko që është, që pipës, Blerën edhe Adelinën, a jeni okej me dru? Po... Do letra. Vish pak. Paletër nuk vëzit. Mirë mërëma! O, hirë në amë që e dirën. Mirë zamër, a ju mirë. Mirë shumë të si ja. A ju mirë? Gjiko! Për shumë dhe pje. A ju duen? Që është të pëmbush i vana. Që do ardhër? Qëllë? Ka do ardhër. A ti presën e këta? Në ullu. Po, po. Qërët? Qëra me të promesht të, qërë po. Jo, valetër shumë. Po e di jam, a qërë? Po shumë, pas ka po asë që kje. Njero, hamla. Që shpizë dhe shtërë bëtësopë? Matolla. Halo, Matolla. Kudo me shikë këtë venë? Libi, libi! Hajde, mështë këtë venë. O zotë i shpizë, o mërë e torit të nera. Je, mirë zërë. Zërë me gëzime, tu që dera. What's good? Sjeni. Mërë, këna nejtë, ju këna nejtë, pa qatë ju këna komentu. Ka pak këtë në shumë, ka pak të letër në shumë. E marim i shumë, e shumë të luta, e marim se cili ka një gërë. Një vetër, a mu të letër të lutës. Një vetër, vish pak, ka këqyri ku ka. Pa letër shumë, problem. Që edhe zë me pa... Roberta Loja ka bëndrua? Po, në lojë me Hermoni, që ati vesh fjallë të një. A, që Gjot për ty. Kure morëm vesh ku shë erdhëm se s'kem t'u ardhë. Se dhe e rralë. Vesh fjallë t'mira. A ka mira shtojë? Në dhe në kështu. Në berda ki pandufe. U, sa. Ate gëzuar, ate gëzuar, e mirë se këni ardhë. Ate që pas një bëzët, e këm pas një shok ma hodhë dhe ke... E këm qesh. Po, Robi. Apo, i ki ushtrimet e mas ditës, a? Je vaka të tregona pak muskuj se tëm vitin kjo është rënë. E kom pos një shak malë fërge, kom qesh me qëtë ku akull. Ja, nuk e kena qesh me qëtë ku akull. Ja, nuk e kena qesh me qëtë ku akull. Roberta, jo mbol. Emma! Hajde. O, liba qëtë. Ermaj, dear! Alles kla? Alles në odhëm. Blero me Adelinën jon... Jo, jon po e paskan dhejt, hajde urime. O, bëjt, alo. Unë zdesha. Vesh edhe që tu... Së në duna me shku dhe në shpe. Se? Me monit salvet me shqish të shqyra. Që ta ja punin jo, hajde. Du me pi. Ma pak mo, dru. E, kërkush nuk mur, kur qopi mezës jashtë mëra? A ta shti mëra në qëtë meze, Robert? Po. Mezën e Amazonës. Menze. Gjetë e konë për qdo punë. Që shqë, që sara hatë. Ma të bimë. Sara hatë qëto. Hadë ullë, ullë të nësë. A këni po në angër në isarën, së më angër me shëllë. Gjëtë qka. Ava i lakon zesë, është pjallën ka pjusë. Dhurat, gjëse onë e kom menu që i kom qitë thikat edhe pirunat i ki qëto. Sorry, a e mshelët që dhefën e mshela. I ki qëto thikat. Robert, falush. Qërë, qërë.
Edhe nëse s'përtopis në përshabullin atë najqes. E, këshurë mëse kemë shtidhe një gjithë të rishnoni pas na. Pas një dru mobilet dhe sa me, ajde përraj. Po? Gjiko? Do shka. Ku o me të mëri Gjiko? Ma do shkjo shpje mirë, shkjo ullë. Shpje për estrodë. Gjiko, Gjiko, ku je, ku je? Po të me ndru fasodë, no? Jo për veç drukën a posë me ty. Jo vish. Ama. A me pizza, a pas pizza? Dhe? Këm doge po, a? Ku i ki? Aqi? Gjusa Haji? Po një me... Haji se më... Ashtu po duke? Rishtë nëse i mera i kia, ashtu të atja. Po vish, atë anë i resha. Ma të bëjmë vetë se që i gjejmë. Ajde, urime, mirë se keni orë. Mirë se ju gjetas, më shë përsa të vera, dhe. Ajde, qomë. Po, shpja ju, fanderi shumë që në të tërë. Jurine kemi për botën na, jena për herë të parë që kena ardhën dorkë, Roberti, Adelina dhe Gjiko. Qa me ndonë dhe për mësatë? Sjeni, ajni mirë, qa me ndonë ju për neve? A me ndonë mas po e? Me thonë drejtë dhe mas mërohë me njëtë mbi janë menë për juve, si për mirë, si për kështë. Sa i poshtër, pëse? Pa, dhe mas i kom janë ona, mui me foqirë. Qështë keni kalu gjatë këtë në ditëve? Qa bonët ka ketë? Qështë shku në punë, koncertet? Ure shumë mirë punë, punë. Mirë gjinë, katër shë. Isha di shkini kalu. Qështë shku në ahenë, gjëtë rëmajt, Ljom, Lero, Durata, Roberta, dhe dinë. Na duhet problem alla pa? A po, a? Po e lam me fullt për Zvicrën ma në masnej. Po thot babi si jam këto. Që shka lutë këtë ditë me koncerte? Mirë, Glero u luhë pak se nga ka që atë në grupë Dica, në Gjermania. Shko, Gjermani, Gjermani, se Dica e problem është. Vo për talë. Unë e kja është Tiran, pe Tiranë jëmë këthy në Prishtinë, pasha zotin të marrë gjumë e non-stop, e këmë pas një shëkë, edhe ato e merë këtë gjumë që ma vike. Aaaa, betone, aaaa, kuku, qa u bërë. Ka për në alarmin, edhe mashallah Allah vëzit një katole, jo? Edhe s'keshë në bateri në telefon, që me kurdis alarmin, me flajtë se kësha me nëzana në plane. Ta shu, ta shke njëhon tjetër me rujë, qukë se u bënë 10 minuta, dhe? A dri dhe aeroplani? Ja, ja. A jo, a... Ja, ja, në dhirë një falë pokë, ja. Me gjikon të bëra një djallë, nga ka dridhë shumë pjesë. Pasha, zotë, një. Pe që lezen të këthy zicër Gjermanisë? Pe Turkisë, po, na, pak edhe tuca, kështu se... Po. Po qëfar tuta, jo, të njëta ju shkën dhe për aeroplan, ash? U këne i kesha adeti... Me me, a? Êshtë dashta me thonë për zgjedhën e paske po shumë të mirë dhe shpresoj që knasë... Knasë... Bravo, se kalu! Adekzuar! Adekzuar për për zgjedhje! Mi të vini më safir të ri! Qështu s'ka të zgjedhje? Shpin tonë! Shpin tonë! Rezident, ju rezidentet! Unë jam për! Unë jam për! Juria? Unë jam për. Ajë një gati ajo ose. Po qa? Ajë pjuri që maj shtirë. Ermali, ermali. Ushaj ka ola.